Në hidrocentralin modern, që është paraparte ndërtohet në dalje të Prishtinës, duke të i kaluar kështu çdo zhvillim të problematikës madhore të elektroenergjisë në rajonin e Kosovës, ku për ndërtim të hidrocentralit janë duke garuar dy kompani gigante, ajo kineze e quajtur Chai Chong Chong dhe kompania vendore Blika and Handy, SHPK. Kuj oj kushk! Hej, unë të kom thirë, mëre? Po! Unë, mëre, e qysh po ma një zonin e emrin s'po ma dhenë? Unë, mëre, jo? Republika! Republika! Po! A tjenë studime në Dubai më thërshen Miss How Much? E të një e pas në haru krejta më rita. Po, po i kam kry krejt, veç diplomën. Hej, po, apo dalje? Von, ku më re? Ue, nata. Ku, krejt më ka që regullu sistemi i gjumit. Po. Po shkoj me flaj te për bone dhe po qona ekstrem herët. Bile dje të shku me flaj e takova vetë në shkallë, sa isha që vinsha poshtë. Po, hajde, po se krejt po du mi pa. Jo, më stani se babi sen nuk më thët, a ti veç mi pru pare, nuk janin hesh. Po, qka? Porrën, kërën me po prej Dubajta. Ku porrën? Qe, irda, surpriz. Irda. Our contemplations of the cosmos stir us. We know we are approaching one of the grandest witnesses. Zabraja me, ljutkoje me, oh. Au, Jack, në sy, thonin, që shumar pi prej në thajt këto, haj. Në s'kam qabaj se më kanë vrit, më kanë po si shalte. E, si më vrit. Mirë në gjesë, bab. Amdi. A ti e ke hongër krejt frigoriferina? Jo, unë amë se kom hongër qërë që të është. Qërë, se kom hongër se i ftof, po më nërë të ndam. Edhe i ma, pa ta përru njerë, po se s'më ishë se. A, va, qëka e bësh, më re kështu? Ku je ka shkon, ha, na kina i ta kema? Po, ma më kam të kem. Kam të kem, bab, a ma kjerën se kam të kem. Kjerën? Që e kjerën? A pe da kjerën? Ta keme, këngëllon ta këmë ti. Mëna i bandera? Që më të që u patë shlajfit kryse, ljo. Ti kjerën, që më bëjnë ti me, vetja. Amde? Më që shëtë e shabia pëshë? Amde, zëtë një. Qërë më që shpëtë këtë gotë si babushe? Gotë! Ashtë, jesë jëne, po gotë. Amde? Ti ke morë mërë këtë të e shaku, i ke mërë këtë asë gjithë ka ka të marka. Ej, po pes. Qa, vëham. Të e shatë e mjarë gjenë altë ke mora. Po, në veç... Kuaj. O e babë, qështë të dhëtë, a? Ka, qështë e bone? Ku, a qështë të dhëtë, a busha? Ani mi e se më shkoj gjithë qështë atje. Ani shpirti mamit, shumë mirë ki bo zemra mamit, shpirti mamit. Qysh moj mirë? A e vete ku pashkon? Pse mërë me vetë une su ne ves ku pashkon që ku e ki vete vetë. Hamdi! Ku? Hamdi, a ki bo naj plan, a? Plan? Me posë në plan, kësha posë aero plan. Kësha posë planin plan. Baba anive, ani... A që shma nuk pëdollën, ja mu pëdollë se në banë se në momi nuk jam. A më thaj që ka me të registru në klub fëtbolit në Lozon. Qka? Qka? Lozon, Zvicrësa?
O shpirti, mamit, zemra, mamit, e kom dici ki mu boj madhë një ditë, o shpirti, mamit, që e ku Lozanë, Zvicre. Jam Liverpool. Liverpool? Ku e Liverpool, mamit? E dhe mamit, bravo. Bravo. Një të që një gozën. Por zëtë, haje, haje, të i dime. Lozanë, farë Lozanë? Lozanë një, pa Lozanë. Lozanë? Me arë? Lozanë, mam. Ku është në Gjermani, pa kja? Po Gjermani më re, klubi futbolistik Lozhoni, rrugës për Padijem. Shtu të sëlla boja, boja Lozhonit, qa ti, se ku me njëve? Aje, qka, fërt asit një gomë, Lozhon. O doj, o, fërt jeni, po thash e rabi qa ti, e që i pak është rëm, pak që ti mesh është një ljungë në që tëp, pjek pakila, dhe psyhet, fida kënë një qenë, tja përshë që rëbë, ju ka po borë ku si kozë bërlëgu, si si, kush ka i gojti pap gjyshit se. Se po kjeshti? Se po kjeshti? A me nëve për bobën tema? Jo, jo, pap gjyshit, thash, bobës të një ka gojtë, qëre, kozë bërlëgu. Në e mërë i poshtër. S'po t'vjen mare. A për men këtu babën, shumë ka marë mali që sa se kom pa. Me këtë serial që emisionet e debateve janë matë shtrejta. S'o me t'njeri një prind me ardhë me t'pa. S'ka roga, s'ka sene, s'ka kur gjo që shtë qema ki për shpiti. Që, edhe që po t'pa. Bebën nuk ka me lind këtu. Ka me lind jashtë dika. Nuk e lind këtu. Joftoft, ma mirë, jashtë, përtej këti veni, përtej Kosovës ka me lind. Zvicëra? Gjek, qërë njëre, nga mirë që po t'pa. Nuk e bëj bebën këtu. Si t'linde shkreta, mu smupit tymi të bilicit aty. Helm krejt mrena, halapa lind, halapa janis jetës. Edhe si t'nis me hec, qyqja, taman hapin e pare qet, shlak e thënë komën në gropat komunës që pi qelin ata. Jo uji, jo sene, hec ko me bo. Edhe qyqja për thëmë, bo apër mës ma përmen mo. Hamde, i kbejq mo, i kbejq mo se speshe, hamde. Hamde, për bashkë në unë qëpare e ki, ma ko një karakter me spung. Si biljardë! Në që sonë me s'pasta lu biljardë, për të tiri në që t'ashtë të bëjnë e termin. Hamdi, Hamdi më skoj, shpysh di mami. Më skoj ti, mam! Hamdi më skoj! Më skoj, mam! Hamdi, mami, më skoj! Ma më skoj! Hamdi më skoj! Hamdi, më mbu mu konë pjallës! Kuku që akomë re, hamde, hamde, që aki? Hamde me skoj, se që ti prunak të këmrat me gëm nga perfumre. Ha, e s'kam pranua të të tupi, ha? Të tupi! Hajtë të burri, jam se ty beti dhashtë se ki mëshën ma me lujtorave. Qyqe, pas dhe me ljume të, pa ti t'ypes di qatë ka ti. Zikri ti gove se, që? Po valla që pojtis, mire ki. Kuku. Mire ki se, rabis edhe mu në ka go dëve. Se bobën e ko pëntër, nonën e ko dhe me lic, për që ata këti knehi për nëhet, për knehi për tënë më qu. Abdi! Pata, shkujmë, se shtash ja fillu mi bunë zemjet. Ej, që është në zemjet? Ej, o ti, lati lëk! Pajve shpak që të? Gjek! Që? Qa bënë vështë jam? Që? Alish po mjen kjeset për të kisha rrët një të shakalzu. Që është në zemjet, ej? Që? Në zemjet mi bëtë, ja, atë këmë thonën e me maqu gjallën atje, me ushtru aty të fëtbëllë të tëpë, ja, me të qitë në zemjet, kë. Fëtbëllë, dhe Gjek, fëtbëllë, që t'ja përmenë që për në zemje shpisa? Jo, jo, Gjek, jo, në zemjet, alo, si ke miqit, ku miqit papore. Ti kur, aste një, s'po ma, iq, aste një. Pëse t'at boba me kspoj me dhoti i pare. A përba Gjek? Qa? Që i thash lalu këtë bob. Qka dhe? Që i thash lalu këtë boba me kspori, thash. Kush më me kspori ku? Të nao, bob. Ha? Se? O, mi dhonë pore, o bob që i thash lalu këtë spat boba me kspori me dhonë pore, që ja loga lalu këtë. Kënë mëre, qysh mëre ke, kënë ke... Kënë avish pak si të... Kënë ke logë, mëj, kënë mëre ke logë? Lalu këtë, mos t'ka logë. Mos t'ka...
Ikë përse po më thi, ikë qika që! Alla, pa, ku jeni, ku jeni, ku jeni? Hajde të hoteli, qashtë, sa veta jeni, sa veta jeni, ha? Sa veta jeni, bre? Po qashtë, ajni, ajon kines t'halo aty. Që qa pa thaman e ty, me shku aty, presjan bënjëm. Pshëni dyrve, pshëni dyrve. Pshëni rishënja muzika në të tira, ikni. Që ty naj sen supa, bëni presjan, presjan bënjë, se pjansi ka e të këtë. Hajtë ma shkën. Që, hajtë. Për. Allah, për më shkën me të rëk ushtanje të rive, mësës për mëja tina, se të rezultati pjilës tina je. Këtë të lëloma, sen s'merë një veshë. E pajtës, pëse me më t'i morën të veshë, bon të mirë i kapë në meqë, në? Jack. Jack, a më atë një? Po, që? Po të... Hëtë mi se vete lipi, po... Jack, a për me përve një? Jack, hajtë dhe një... O, jo, pra... Jack, porë, porë... Po, pret, pret, pret... Hajtë të rëmë që... Po të qashtë të fëllë? Qashtë të fëllë? Çek. Mëri, mëri ti ka ke fatë e pashtër? Ku pashkatin? Ku pashkatin, ti ku pashkatin? Ku pashkatin? Ti ishe fatë e pashtër një me? Ha? Fatë e pashtër bëllë. Kalëzë maspori, ka... Pesht, pesht... Ua... Që që fajtë? Kalëzëm të maspori që so maspori dërën s'ma ke mojë. Pret, pret, pret. Të në shumë mazi. Ha, hajde. Që ashtë të balta. Kret, që... Hoj! Nëse hap gëjnë zë për më rrët për moja. Ku pashkan? Me hongër, të që kom qefën. Që sosëm ke qitë që kom qefën e me hongër? Hadë, fëllë, fëllë, bëqë, bëqë, për qëtë, ha? Qa ki që, bo ke ljo? Ja! Lëse nik! Ja! Pra pajtes i ke 3 zgjidhje, 50-50, pyti publikun apo telefonoj mikut. No, nëse e kam si shëq. Alej, no, a me zgjidh 50-50 a pyti publikun? Ha? Pyta numër 3, pyta numër 3. Salë, që kime që gjysatën të fëll me ty të kjo ka i kequme? Tu më shpesh ka për ma shervesh atë qëlla banaj, sa që akom qef, ka morë molle me hongër, se me të rrëk shpullu. Vish për më dhime që i gru e fise, se flëk mini valti për shpullu. Hëllëke! Së këta për në krya jetë, po? Rrëja jem, rabija. Rrëja me jem e ma bë buken, për kut... Ja! Qasë që të me qitë rabija, ti me qitë edhe une? Qatë që i qitë rabija, i qesë në bërlëk. Për kut të ne me gatu? Uqmak, no, që shpirtin e bo me kësi ty që fjoll shpërtë, që me herë, po. U për një me o bob! O, s'ko bre një me bre, s'ko bre një me, se da një më më tranu bre! Hiq! Ne do të fokusohemi te kjo qështi, për cilën kishim ftuar 8 persona sot, i kemi njoftuar të gjithë që do të rishihemi me ta pra ditën e hënë. Në shoqërinë e kujt personave të rëndësishëm publik të politikës apo të medias, ai ka qenë i shoqëruar gjatë verës. Që? Që të fërë, që ka bëhet? Që qka të një njëri? E vlat një va, bub, që fëllë që është si e finje nësë. Kële, ti, një, qka njëve ti? Kë njëve ti? Që, mëri? Mëri? Më s'ke me të shtatë zoni e të një? Më në që të kështë një va se në ti, pe atjet për... Pëf... Shërda zoni e një va shtash. Pëf, alarm. Alarm për me shku me ushqy gocën. Edhe... Edhe pashkaj, pa i petjer dhe një uj. Pa, ma, mës dërt me mare uj. Masi se masane i bëna dëra inspekcione me një drekë që. O bo, pësko hajve që këfsham e tam lini pyts. Jo mërë që këshfar pyts, haj është aty në bëra këshërin që. Kërë me dojnë, pa ju mytë se lo.
dera të fëtëm fënik të s'ka me hongër. Hup, një! Jack, pujtien sa më vlohi. Atë me ikë se qëpore është këj jëshët, ha! Pajtien sa, Jack, sa më vlohi, që, pa me paskën kjo e mira, e kish pos emrin pajtim, që qëpore është, ikë atje, s'ko hërës! Normal që s'ko, na blej hërës e kje qejte në na vetë atje në katën, aja ke po nonën që kish bërë, ne, e vorë që tënë. Qërë ma dira në gjendë? Masi jenë këtë gjendje, o, jo që ta gjeli, po edhe ta mxhejli se. Po dalë me blesa në për shpi. Ho, një trome të të vrome. Ah, me mujtë babës Gjek mja bleni gu, na kish pështu t'y be. Ho, e ka përësit? Një për romanije, romank. Romank? Kësi që shetë libra romane, a? Ja me piromënije, bukur është. E bukur është? Ja vla dhe në narobë është e bukur, i notin kja për hokën më s'ja ha. Si lire këti në hirëshë ti be, e lime me s'pet djek. Shumë, shumë, se për t'dinë në ka. E t'bëna që ata qoja. Hej, qëra, dire sa të rilinë kjo roba dhe e tre në spital, kjo Gjeko ka me morë që të rëmungën. Ose... Gjeku pa gru nuk mundet me net, nuk mundet me flet, se nërth, nërth e fito bronhitis. Gjeku groti ko recept jetë zërë, përë. Mjeku ja ka qitë qëtë recept. Gjithë bre, gjithë fitoni mromin nga ndëje që ta. I zytë një ty bërështë, baba Gjek. Një si handia, i tharë smetoni, a edhe me në t'luft me tëp, i gjithë i dyti ka me dollë. Pse me jetë dyte? Qësë në smëtan, qërë e bobën e vetë, e sna, zëtni, qërë ja kupat. Qa për kjesh e i ti? U, që shëmë fe, e i ti? Ti. Asë për ma di emni na? Jo ta di për tuk na me thonë se tuk na që më kjesh, se di që e ki gabim, për që ta? Që e të thonë maj? Për dhe që ta kanë lona me në argjinë. Për? S'kanë di këta tërë i argjinë. Kanë dosh me talon në argjinë, për s'kanë di. Ma të jatë argjinë, na t'i bej. Për e të përse ty ba që vrjetë, argjinë dë argjinë për një. Përse vrjetë. Shëhëte, shëhëte. Shë budollën për kanë orë. Ej, a për më shila, gëjse edhe në këfë qashtë që shpethu burre kam. Që? Ja, ja, për kam për menante. Për ty, pa thëmë, për ty. A menove që për nej ka tjetëra? Ja! A, që aki? Qysh? Shëshë, u përëshëm fëtëjurë. Ja, muje kam su budolla. Round one, fight! Choose your destiny. Flawless victory. Get over here! Fight! Outstanding. Round two. Fight! Finish her. Se s'po më dhezë bëm veci? O, i robe, a ke provu mi ashti qesë? Uhuhu, më gjenë, pas në haru, falimin derit, zemre. Ja, budal të dok, nauna? Pajtes, me një herë shkon në saksi, i merë qelsat e Range Roverit tem. Këtu? Që pas po, rabi, ja? Ku për shumë këtë në banu të e thurë aty hënë. Që përte, rabi, a mujtë i vëjdës? Qa ke vdi? Qa ke vdi? Qa ke vdi? Qa ke vdi? S'kom kje. Qa e nëmë qisat? Qa dhe njësë e jërshimi të nëmë që kime vdi hoqën? Se peci ke vitë ka zonë, i nëmë një ka hanë si gjoja. Pajtis? A ka mundësi vëqë edhe një herë me përsëri qatë fjallin gjajat? Soja që i ka gjëgjë! Rabi, rabi, mosë të falë, bëse s'diti më shprej, s'diti më shprej gjoja, paj. Na shqipet edhe kemi si shpreje, njësi moce gjoja.
krejti si gjoja, hangër si gjoja, me po që shka pi si gjoja. Hajti që mu mësë bë me metë saj, për mësë bë gjo. Që ti një mi euro? Kumi, si qekë, si qekë i të? Qekë i qetë një mi euro. U mërë e pëse, e mësë ti mërra, i dhe që të shkru që sprejka bëmë. Jo, ku përshkën, ku përshkën, ku përshkën, ku përshkën? Ishin eurë. Ishin eurë? Që është të fërë nëshin eurë? Nimi! Gjush më nimi dhe të që se, ha? Nani rabi jani, nani rabi, nani rabi jani, nani rabi jani, që, qëri, qëri mirë, 500, nimi, hoj. Kërë dhe një? Jo, që sanë si ikë. Që, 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 nimi cërba. Hajt, meri rabi, del, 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 për të hapo ola, pëse? Del, në të shatru se për patin zirë, për gushë, për kërëshon e s'këmen. Na balë fora, të pora. Dhe me se sen së të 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 të. A s'ka kalzua? Jo. Rabia i shtatë zonë? Qe? Po, po, plus vetë pi bojke senët. Po, po, i bojë, vetë senët se t'isha kunë në kërë si kësha bojtë, heq. Pa de? Pa de? Ha. A de që pa shkaj? Hec! Po, po, kush më rekanon televizorin? Kush më rekanon televizorin? Mëri, kush më rekanon televizorin? Qus mërë makinë në televizorin! A ti... A ti që kam e dojnë rezultatet e të ndërës, a shërë të mërë televizorin! Kukko! O ku pakili të ti kjeta, se dhe në bom njerë e pata lujt, ja pata që lu krejt numra, pas i kom pohë shtra dhe mera në bom, për e se ti kjeta kërësër e vëtë, ani, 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 u bom pakili që! Se të një si pitlave. Që... Stash në shashisi. Qashtu anti, qashtu anti, veç vepro që të fash majera që të vula, edhe ki me po që ke ka me shku mirë, veç ashtu vepro, esto, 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 esto. Ok, ola dio, shhh, me vepro që shta, që anë thejri kur gjo për futbolin në këmë the, ta në rrugën që mja bo me morë hargjene, që me bindë gjekën, që me bindë robën, e të më të më kallë të ti mu, që ta në kuhën dhe në këtë gjekën, ka pare, që mja bo punë, mja morë shtë pare, e të më në rrugë, drush, ta, ma të kullin që e që ma pasën tupin, shtë në mu.
Në lukë. Qysh? Të trajner. Ako për të përshkemi si se në vishtë a hosë të disha unë. O, përshim. Verës kësë mesë edhe ashtu e këshim do vardosh ma i konë verës përshim. Ec, gajt, ec e këmë e dupit, ec! Po i përshë të. Se për 100 euro, asë për pekun se në vitijës kësh ashti me lu. E për të këmë, ec, gajt! Alo? Ku jo pis? Jebe për ti ishe pis? Sa më kjeshës? Qështë jë mëre? Po, Allahe. Po, po, djoli, djoli, po. A i ka morë, i ka regullu, i ka ndresh, i ka mush, i ka shkru edhe i ka shumë me ku. Po. Po. A në dëti, e, ngëm, ngëm. Kur të shëhe, thu i tha gjeku 20%. Po, 20% edhe, hej, edhe mos falë mërë kështë të më... A, mos ka po me folë se po najtë përgjojnë telefonat të po. Po. Me po me thonë në sve duhe, nek duhe, nek, nej, tuj, fa gjeku pro 25%. Po. Hajë që ma shumë qyre, njëve që më në donë, kaj 5 milion që të. Po, hajë thuj edhe adjolin, a ko djolla to me flëkte gota, të si dhe të përshirë. Hajë që ato fëllje në gjatë kërrilin atje në hardarë, fëllje me të, e që ja morëm djolle nja që jemë për studime, ta ne këthejmë e shtim najmë funksionët ma ollë. Për, hajë. Pisa që jeti. Hajë, hajë, hajë. Hej, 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 hej. Tëngë. Që që tash pishku besar që atrat, atrat, atrat. Hajë, që pishku besar, hajë. Bob, hajde se u bob, Luka. Buka, buka qysh, thota? Me fli. Qysh me bëk me fli? Qysh bëk me fli? O, vëlloj, veç, veç ajt, jo li jam të kamoj ty se të shekon gruja jam, më të ty të kisha në shu. Ne po hobane, djollin hëdëm, këne i pëmbën i zëllëm, baba Gjafera më ka qitë për i shpije, më ka lonë për shkëm. Parti t'i besë këmë në kërkën, me mështi atë në punë, në veç me konë krytë e me shku me hubë në i ka. Si nevoj me konë krytë, më nështë dhe pa konë krytë. Kapi jokën, se e këngëtori. Fotograf, kap, krap, e konë vetën e qëtë jashtë, rap. E o qërë, më apem shirë si qatë me shalit që pëtë duset e së pëtë dëshe më nëllë, ha? Ty që se më fërë që shumë hajtë. Bo pëzët një, e lëm janë noma që të ko, bo pëzët një, e pëzët një, e ko kërkën. Bo pëzët një. Koshjetë, koshjetë. Bravo! Bravo për kulturën e dukodën që më në kalëgjëni, bravo! Që kur shina ka doj meqë për para? A për një që të me thonë një dhe gjeni për para, qësh për para e si unë e dolljam? Nuk jetë si Michael Jackson dhe një për masë. Adhe këto boba dush, edhe t'i jep një 5 euro. Ondi! Ondi! Allë! Ondi! Allë! Allë! Ondi! Allë! Ondi! Allë! Allë! Ondi! Allë bre? Ha? Ku je? Ku mëre? Halot... Paso veta jeni! Qysh për të... Qysh... Qysh... Kva kap në bënin a i sen? A jenë në cëba ta? Po kap e najtë e psim, shanje bënin zhurëm, veç të halakatni, lit bënin presjen, presjen, presjen se më mordh pe kine, e me matitu të ndirin dirë të shpis, pjasi, shpirë të zemën dhe qëto kap, që të po, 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 pjasi! Presion! Bani në sen! Qashtu, dhe t'ja thirën, dhe donin për këtuhit. Hajt! Kuku zëg! Se i ke nona këtë rëg zëgë në gjamë të bjenë kap haberë zi! O gjëk! Gjëki, gjëki, gjëki! Jo, mërki, mërki, mërki që me torë la tje! Për fatë edhe në derën për kresë, no! Që i qëmërte? Mërë, hajte se kanë ko pëdhim të lindjes robën? Kush me kënë ko pëdhim? O, dhim! Kush është me e lindje?
E valla qa mi bënë! Qa me qa, s'kam qa i bënë allajde! Që një hëtë e kom, qa mi bënë e rintës! Se i thënë, po kjo du pe ti që gjohë që tjo, ja! Se i thënë shanë bakë mo, mo dhe ke, hëtë për të e këtë e qëta! Alloj, bre, krejt koni i e! Hajtis, hëtë ka për nënën! Qa me ka boba, e të ka boba? Ma thëpë! Oj, Argjeno! Oj, Argjeno, një më kumë falë, Argjeno, po! Kur po më vinë dhimt, po më vjene dhe një farë furqie shumë e madhe, Argjeno, falë, që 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 së të prekë! Ja, më këtë ku! Dhe një mërë e doktori se di që hau! Kur u shnosh e mëri ti? Normal që u shnosha. Has s'pata sen, dhe që kemi bo plan na tret me të këshyrë ty që u shpëreagan me të mësu para prakir që kur m'vjen mu vakti, ti mu koni gatshëm. Që që i boni njerit? Ha? Ha? Ta. O, kuku! Vimt, qëtash? Po, qëk, o, kuku, gjek, qëtash një mam, nëse për një men qëtash mërë dhe në gjek. Që shve, po, kuku, o, kuku, frimën për Madonna, o, zët, gjek. Si e të arkë të ue? Jo, jo, në njëre, hongra fërë, të mu dërë të malë shënë. Bilëm, bilëm, me të kazu dhe komis me të shurë që si aje shtatë zonë aje. Gjek, një mam, gjek, o, kuku, gjek. Se so kam kujtohë. Të shuj bre! Oj, Argjend, thërëndimën e shpejt! Argjend, këto! Këto! Gjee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 e
tuti. Pajtes! Un pajtes! E të njëra o lëdha, më mujta që shka lëdha! Pajtes? A na i kalan gjeqa që e vje shtëmër e? A kena me shku në e këna? Je ti me shtëmër ka shpia, thash ma si e shku të atje ngon lëdhe që kërkëdhesh të të pëshën sytë, të pëshën zemre! U që që mojë? A ne pajtes, buk! A për shkina në sëbe, ha, se t'i be, më s'te mushëm këtu e njërë dhe që ku është t'rija të baba Gjek, pjesë më s'pa vjen ke falja Luke, se ishtë dyqyrë si të rëpijat me dy gërmoza. Që shkina në sëbe, hajte. Qarë të mëra Iksës, ha, të buka atje, që të bajte, që të? Kape, kape, haje hënë fët mit, që kërë si këpten me ta fërtat, ho, he, he, më s'te hangsh. Jela, ho, bajte, se kolla uni. Fillimisht, ju kërkoj falje për shqetësimin që po ju bëj. Po e bëhe, sa la e la i la lëkëm su, në mësë më najtë të rahat në shpetan, pa hikë të që fojtë, fojtë, fojtë. Por jam enduar gjere gjatë dhe nuk mund të mësu a them, këtë që do t'u a them. Pa thuje, Allah e la për me nëse të marrë seriëzisht të ja. Ju kisha lutur që të më dëgjoni me vëmendje, sepse qështja shumë delikate. Dykote? Valoj, qka është mi? Mi, nërë në zëtë katas, du me fërë se di që atës ka fete mas. Atë bile, mas mas gatë, hesh, as mas, hesh, që të nalet? E të njëri, ka edhe që të e përshkëjmë në sëpë, se ka ke këpu t'i be, ka ke lërë. Humëri më këpu që e këfur bajtis? O në kja shlita vëtë balat e u knoqa, o lërë, o këputa, dhe këputa? Ha, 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 inteligenca lartë pse presioni psikik që di të bësh më kanë shtyrë në këtë konkludim. Allah, i Nuk më le kurresht, a pa e lezua që, që ketë flakë të mi ka qitë kurresht. Boj, që kjo, për ty shko, që atë e gjitha, të ti. Ama, jetë anë? Që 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 mëre? Që? Që mëre, letrën, se për mamona shtë? Që mëro, gë. Që? Që? Këmete? Qëtë? E, sa... Anglisht mërë këka? Aj! A, jemë italisht. Perge! Per te... Nder. Nder... It she is it. Shqip. Kushe me përru pëks për shqip mërë këka? Soj për ket, për të nder... Mirë mbrëma shikues të nderuar e në veçanti nderuar i Gjeksetra dhe Molari. Në qovë se dëshiron atër unë mund të lecoj. Gjek, qone, gjek, une, gjek, une, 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 gjek. Pa, te, ku te, te ishe i shtraj. Gjek, ty, leca. O, qashtë, leca, me pika, me prisje, me këtë qakoa. Hajt. Kemi luftuar të dy shumë për të afituar këtë gjë. Mirë po karakteri ju ti fortë. Inteligenca e lartë që ti posedon më kanë quar në konkludim që të tërhiqem dhe të të lë që të fitosh. Andaj ne nga kompania më e madhe kineze, Chai Chung Chung, të dëshirojmë suksese. Me respekt, drejtori ekzekutiv, Chu Fiong Nga. Pas kam shku kinesë, e pas kalon të ndërvish një fitus të me thonë mu. Qe.
Para lindjes. O mam, na, i dhe me dishna familja jonë se kine t'in shku, s'ko kine as mo, kine vitu për atë popi, t'in a këzus, po t'ja pëse i a këzus, ishin a këzus, hajde! Se përre e në rëmi! Ati e ati, shpiti mamit, milioneri mamit, sol se am dhe jeme, sol se projekt t'je ka fitu mu, ljujtë pa maja, ljujtë, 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 Mami, që shë puna, që? Që me dole janë të konë që amë konë puna kur gjë? Jena konë me në nera, ta kira fitu të nderen, ta nëzë në të pas përshën të të mito. Jena ta është bujt të tretë patë ka për tërë, se për të me në nera! Dole, që që pjetë? Me bu, ku pëjtije, që me vishë me ma prejkë që idioni, me në këshën e mirë, se më s'peka bëni, këtë ju mes, këtë komplet, që shini, hap! O, bab, nuk mund është më shpallë fitur. Se s'moj më shpallë fitur se për të rrëkje për këtë shtinë caksi. He, Gjek, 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 ato ali më se ngutë zdjallje, nëndi. Se shpirti mamit, babi, nuk mund është më shpallë fitur. Këta të dy palët kanë konkuru. Kines të janë tërhe, kështu që i vjen që na... Se babi nuk mundet më shpallë fitu. Se projiti nuk në kom kry. E dada për me dërzu ka qenë tje. E babi më tha bëne projiti, për dhe që si ajgore, unë se këm dita u kon ajgore për një me. Që së tash asë ka projekt, asë ka fitu. Hajde më stani, që për tani fërë. Ajj, më stani, unë së shonë e ditë puna, trajnë e në ekipit bërë, zipi miliura t'i bishtë në shpi, edhe asë mësë me në këtë pumë bërë. Që, se i zinë misët, me që ajë ndryshër se s'han flia vërë se ne ke mantia, ha? Shuk! Që si na foke kësha posënë, që si jë që tashë, Për hënë të dëmë, fore, fare, fys, të këtër nëjë një liri, që si në foke kështë në posë. Qënë të thëjë, qënë të thëjë, ja pa, hëpë të dëkë, hëpë të dëkë që është të këna hëpë të dëkë, hëpë të liri jasë o konë, shokë të, që kështë, që kështë, hëpë të dëkë, kështë, Slovenia, që, Ardiana, tërë, asimilim, flapë, dalmatë, skobë, Qire, Dardanios, që hëpën, është dëken, ja pegët, me sapët, ku me të në këta s'jën, tuk, shkun, shkun, që me të në që kash dvegër, dvegër, e këshirë hortën, ku jenë, kush, ku jenë këta, që si gjonë, ku këna si gjonë, si gjonë, që, dvecër, dvecër, ja pa, me këmënet të. Mami, babë, Kallë me pa një shok prej Dubajt edhe përdo në taku me ty, se i kam të regu që e kam babin businessman! Kush është kja? Kush që ti? Po jo... Pi! Ose këshurim në, se të të njerë së da. Dik, shtë, bo, jutra nuk krejt komplet.
Shkëkuja ti shokut që s'munët mu taku me babin, se babi s'podon mu taku. Jo që so mirë, po vetë so ka donë, që shkëkuja ti shokit tonë. Hajtë, shokut, ka dali. Cilit shok, qëfar shok mëj, që është aj shok? Shoku jam, mam Sheik Mansuri. Po do me investu në Kosovë, ka ardhë mu taku me babin. Jashtë është tu prit me limuzin, që kam i thonë? Veç pat republik, që ka do naj me investu? Mam, jo $1 milion, po ka do me investu $100 milion. $100 milion? Çek! Hadi, se çekin.